Përshëndetje, miqësirë, në kanalin tim në YouTube, siç e dini këtu ndodhen në kanalin Gatime me Aurorën. Unë sot do t'ju tregoj të bëjmë krat pules. Si do t'i bëjmë me pak përbërës. Kemi gjysë limoni ose një kokër limon. Do t'ju shtrydhim limon nga lart. Do t'i hedhim kripën. Siç e dim të gjithë, krat e pules janë shumë të shijshme. Do t'i hedhim piper. Ose po kini piper, mund t'i hidhni piper djeks, nëse dëshironi. Kemi piper të kush një luk të vogël. Gjithashtu kemi borzilok. Ju nëse nuk ju pëlqen aroma e borzilokut, kini mundësi t'i hidhni çfarë doni. Igrim dhe borzilokun nga lart. Gjithashtu këtu kemi edhe një luk mjalt. Do t'i hedhim një lugë mjalt. Do t'i marim. Do t'i hedhim edhe pak vaj ulliri që e kam bërë vetë me rigon të freskët që kisha. E kam bërë dhe e përdor dhe për salatra të shumë e mirë. Do t'i hedhim pak vaj. Se ka aromën e rigonit dhe është shumë i mirë. E provoni se do ngelin shumë të kënaqur. Sidomos në salat është shumë e shishme. Do marim dhe 2 thelpir hurdhur. Ose në qofë se doni më t'i hidhni një thel urdhër, edhe do t'i bëjmë në furrë. Do t'i përzijej bashkë të gjitha edhe do t'i fusim në furrë. Ndërkohë që kam vënë ujin për të zgjerë pataten, do t'i hedhim krip. Se kripa nuk e lej që të nxihet, kam marrë një patate të madhe. Do t'a pres në 4. Do t'a zjej për 15 minuta. Patatja duhet të jetë e verdhë, jo e bardhë, se na del më e shishme pureja që do bëjmë. Ndërkohë që patatet i kemi hequr, kanë zjer, do t'i hedhim pak gjalp. Gjithashtu do t'i hedhim piper të zi. Piperi zihet mbas dëshirës. Do t'i hedhi kryp, se pak ju hodhën patatet kër në zjen. Gjithashtu do t'i hedhi edhe qumësht. Kush do i hedhë qumësht pane, unë do t'i hedhë qumësht këtu në dua, e do t'i marim do t'i shtipi me këta ja. Ose dhe mund t'i bëni dhe në blende, edhe ati e bërë shumë të mirë. Po, t'i shtipi me këta një lojësht. Tashti do t'i marim, do t'i dhëm një nga një. T'i pjekim në 200 grad për 20 minuta. Do t'i shoqëroj me pure patatash. Do t'i tregoj dhe pure në patates. Ndërkohë dhe krate pulës i heqim nga furra. Kam hedhur dhe ca në këto lukanikat e vogla këtu që t'u ajap fëmijëve ta shi për drek. Edhe do t'i hedhim t'i servirim në pjatë. Marit hedhim në pjatë puren. Pureja patate ka dalë shumë e mirë. Gjithashtu marim edhe krat e pulës. Janë bërë nga të dyja anët. Edhe në një nakto lukanikat e vogla. Kjo ishte edhe treka ime për sot. Faleminderit që më ndiqin kanalin tim në YouTube. Mos harroni për një like, subscribe dhe shihemi në video të tjera. Bashkë, miru pafshim.